Unë mund t'ju konfirmoj diçka. Dhe do më kërkoni ti, do më respektoni përpjekjen për të qenë kujdesshëm. Unë mendoj se sot shqetësimi më i madh që kanë ndërkombëtarët për situatën në Shqipëri është se duhet një opozitë fort për të kundërshtuar këtë qeveri të inkriminuar dhe kaq të korruptuar. Edhe me Sali Berishën. Unë mendoj që sot përkupimi kryesor ose të paktën çfarë është na është ka kam mbindjen që ka dalë si produkti takimi vetë shumë shpeshta me ta, është se duan një opozitë të fortë. Çështja e zotit Berisha në raport me Shtetet e Bashkuara dhe Britaninë e Madhe është një çështje e mbetur aty. Është një peshë sigurisht e rëndë për drejtimin e opozitës, nga unë nuk po e mohoj këtë gjë. Por sot ky nuk është një vendim, dhe sidomos të konfirmoj gjykata, apelet nuk është një vendim që mund të zgjidhet në formë kolegjale apo sankcionuese nga forumet e partisë. Siç u tentua të bëjë këto 3 vite, ndër në vlerësimin tim në mënyrë të pasuksesshme dhe madje edhe të dëmshme. Por pavarësisht e kësaj, nuk i rikthehemi asaj historia. Sot çështja e zotit Berisha është një çështje individuale e zotit Berisha. Pra, është në vlerësimin e tij, nëse me peshën e sankcionimit non grata, është ka mundësinë ta çojë drejt suksesit apo jo Partinë Demokratike.